10 artist nga e gjithë bota të vendosur tashmë në Tiran po bëjnë përgatitit e fundit për të sjellë përmes baletit një jehon për mrekullinë e paprekur të Europës, Lumin Vjosa. Shfaqja Actus for Vjosa me koreografi të Gentian Dodajt vjen si një thirrje dhe një mesazh i fortë përmes kërcimit bashkohor në kuadër të nismës për shpalljen e zonës së Vjosës, park kombëtar. Kemi dhe shumë element, si nga ana, siç e thash, si nga ana muzikore, nga ana polifonike, gjithashtu edhe nga ana lëvizjes koreografike, po janë të sjellën në një nivel çik më kontemporan, që mos jetë një nivel egzotik, një diçka e mirë field copy paste anën folklorike në baletin kontemporan. Është një zhvillim, një pikë frymëzimi. Për artistët kjo shfaqje do të shërbejë për t'i dhënë zë kauzës edhe në arenën ndërkombëtare. Si një artist i huaj është shumë prekëse të shohësh kaq shumë artist shqiptar që janë bashkuar kësaj kauze. Është hera e parë për mua që e dëshmoj diçka të tillë. Dhe ky është një projekt pararoj, i cili bën bashk kaq shumë të huaj në një grup kërcimi për të sjellë një mesazh të përbashkët. Ne kemi punuar për të bërë më të mirën dhe si artist do të bëjmë çdo mundemi për ta promovuar këtë kauzë jashtë Shqipërisë, në vendet tona përkatëse. Kjo koreografi moderne e realizuar deri në detaje me element autokton, që nga kostumografia e deri tek muzika e kompozuar nga Cezara Liaj, do të ngjitet në skenën e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit në datat 24 dhe 25 tetor.